Përshëndetje, mirëmëngjes. Jam me rrugë nuk po të puth sot, por një letër do ta tërhequr sot për të parë se si e kemi ditën, do ta marr dhe unë. Kjo është e preferuara ime, pjesa ime e preferuar. Sa tamam një mesazh më duaj. Nëse ju ofrohet një vend në një raketë kozmike, mos pyesni se çfarë vendi, thjesht hipni. Okej, shumë mirë. Çdo gjë ka bukuri, por jo të gjithë mund ta shohin. Konfuci e ka thënë të shprehjen që më ra mua që në mëngjes. Mirë, tamam. Këtu te kjo dizajn. Është shumë e bukur. Kjo është shumë e bukur. Paska të është përshtatur sot edhe me veshjen. Mirë, datë 13 shtator. Data 13 shtator. Ejnëte, si parashikohet. Për sa i përket një energji të përgjithshme planetare, ndërkohë më fal duken edhe gjeni të lutem ndihmë pak. Ashtu siç duken planetet tek ky t-shirti që kam veshur. Sot kemi, domethënë, nga njëra anë hëna shumë mirë me Jupiterin, sepse janë të dy në njëjtën shenjë në Akrepit, edhe jemi shumë emocionale dhe filozofike dhe shpirtërar, sepse po lidhim mendjen që është hëna me Jupiterin, planetin e filozofisë. Pastaj kemi një kundërshtim mes Neptunit edhe Hënës, gjithashtu që është pak mes Merkurit edhe Neptunit, Merkurit dhe Neptunit, që janë pak si të mjegut, kemi pak si pak. Nuk është ditë shumë e mirë për të kërkuar për punë, për shkakun, sepse njerëzit mund të kenë tendencën që të pranojnë ndonjë ofertë që është më poshtë standardeve të tyre në përgjithësi, kështu që është ditë më e mirë për tu marr me veten. Për një energji më shpirtërore sot, për të menduar gjërat pak më nga brenda se sa për të bërë veprime nga jashtë në përgjithësi. Tani përsa i përket shenjës së dashit. Okej, jemi te dashit. Dashi pikërisht është vërtet që edhe për parashikimin e ditës për dashit është kjo energjia e përditshme, është e ditës është më shpirtërore, më dëshirë për të folur me njerëz kanë një natyrë jupiteriane, se thuash. Jupiteriane do të them shpirtërore, që duan të flasin për dije të larta, të jap informacione që kanë të bëjnë me spiritualitetin, ose me njerëz din mbi astrologjinë. Kështu që dashi sot do të dëgjoj, do të flas, mbi gjitha do të dëgjoj për njerëzve që kanë më shumë informacion në këto gjëra të tilla. Dhe jo më kotun e nis ditën me ty. Mos na ka çuar gjë tek Demi? Jemi te Demi këtu? Është Demi. Okej, është Demi, ndoshta regjizori do të thotë tani. Jepi ritëm. Tani është Demi. Do thotë tani vazhdo te Demi të shenja ime. Për sa përket shenjës së Demit, Demi mund të ketë mund të duke kërkuar për ndonjë shtëpi, ndonjë ambient ku të qëndrojë, mund të bëjë ndonjë përmirësim për shtëpinë ose do të rregullojë domethënë shtëpinë që ka, ambientin e punës, ambientin e zyrës, do që ta bëj shumë të mirëpritës për veten dhe për njerëzit përreth. Mund të ketë një mundësi që të flas me shok të shokëve dhe të rëzgjeroj pak shoqërinë e tij, po, edhe do ketë më shumë njerëz që do të dëgjojnë fjalën e Demit, do ketë më shumë publik. Kështu që kujdes me atë që thoni Dema, sepse do ketë shumë vëmendje mbi ju. Përsa përket shenjës binjakëve, binjakët janë në një moment kur është momenti kur kam dhënë ca premtime, për shembull do të takoj dikë ose do merrem me dikë ose do marr një përgjegjësi, dhe është momenti kur tani vërtet do ta marr seriozisht atë që thashë, sepse deri tani mund të ketë ardhur momenti që të mbahet fjala për atë gjë që është thënë. Kështu që po, binjakët do të shohim pak se çfarë premtimesh kanë dhënë, çfarë kanë shënuar në agjendën e tyre për të bërë sot, sepse vërtet duhet t'i kushtojnë vëmendje, sepse njerëzit po presin sot për binjakëve. Përsa përket shenjës së gaforres, shenja gaforres... Landi ritëm, Landi, kemi kaluar te gaforja. Shenja gaforres të shenjë uji, mund të ndihet më romantike sot, mund të dojë që të merret me hobet, do që të flas, shiko këto janë dëshirat e mira, shiko se këto dua të bëj. Nëse është ndonjë gaforë që po shndron në zyrë, ose do shndron në zyrë gjatë ditës sotme dhe nuk ndihet shumë humor për të bërë atë punën që shefi ose shefja ka thënë të bëj, mund të filloj të mendoj një ide pak më rebeluese, e di çfarë kohën e sotme do ta kaloj duke bërë atë gjë që kam më shumë qef. Ose mirë, kështu do të bëj çdo ditë, kështu do të jetë çdo ditë. Po, do jetë pak më do dallim janë tjetër të gaforës sot. Zakonisht është vërtet janë shenja shumë punëtore, njerëz shumë punëtor, por sot do të thonë shiko pak se sot do të shoh më shumë veten time, do të bëj ato gjëra që më pëlqen më shumë të bëj. Edhe shumë mirë bën. Kalojmë tek Luani. Po, për sa i përket shenjës së Luanit, Luani në përgjithësi sot mund të jetë ajo dita kur e shef që gjërat po marrin një formë, e di se çfarë do të bëj. Ndoshta është momenti për të zgjedhur mes
mendimeve që mes dyshimeve dhe gjërave që do bëjmë me siguri. Kështu që do vazhdojnë luanat në këtë gjendje. Po, do vazhdoj me zgjedhjen do krijoj siguri në lidhje me zgjedhjet që ka bërë. Kështu që sot është ditë shumë e mirë për të marrë konfirmim. Nëse ka nevojë që të flas me ndonjë njerëz që të besueshëm për të pyetur mbi zgjedhjet e tij, mund ta bëj, mund të marrë sot këshilla shumë mira për miqve, kështu që po, shenja e vizhëreshës është një shenjë toke e cila sot ndihet, duke qenë se Mërkuri është në shenjën e vizhëreshës tani dhe është kundër planetit Neptunit. Vizhërja do i gjej veten mes një dëshire për të marrë me ditët, me veten e vet, me trupin, me fizikun, me veshjen, me një përgjegjësi që ka marrë përsipër që e di që ka emrin e saj ti në fund dhe një dëshirë për të arratisur nga që të gjitha këto. Domethënë mund të ketë pak një farë momente konflikti, por nuk është se është ndonjë gjë që do zgjat shumë. Po si mund ta shtyjë jetën një vizhëresh pa u konfliktuar pak? Po, nga që është një ditë që mund ta ketë pak më të madhe atë tendencën edhe për të kritikuar pak më shumë punën e tjerëve, sepse ndoshta nuk e sheh se ku do personi pikërisht të dalë, kështu që vizhëreshave sot do sugjeroja që të japin pak më shumë kohë njerëzve të tjerë për t'u shpjeguar. Okej. Kalojmë tek shenja tjetër, jemi tek peshorja. Jemi te shenja e peshores. Shenja e peshores për ditën e sotme ka këtë mundësinë për të rishikuar një zgjedhje biznesi që ka bërë. Nëse janë disa që mund të kenë më shumë se një punë ose më shumë se një projekt në cilin po merren, është ditë kur do fillojnë të zgjedhin se kush projekt është më frytëdënë sa afatgjate dhe kush është i lë më shumë pas, kush më i mirë se tjetri. Për ata që kanë pasur oferta romantike, për të marrë konsiderat, është ditë e mirë për të bërë zgjedhjen e duhur në lidhje me këtë dimensionin e dashurisë sot, sepse mund të gjejnë, domethënë, të bëjnë një zgjedhje më të mirë. Por nuk është ditë e mirë për të vepruar në këtë, është ditë e mirë për të reflektuar. Për të reflektuar. Një mikesha ime që është peshore, më tha dje thuaj Esmeraldës që të ndalet gjatë, po ne kemi kaluar dashmë te akrepi. Po, shenja e akrepit është një shenjë e cila për ditën e sotme edhe të nesërme në fakt, mund të ndjej më shumë vëmendjet e vetja, ka më shumë njerëz që duan të flasin, më shumë njerëz që duan të komunikojnë me akrepin, sepse shona shenja e akrepit dhe sjell një farë edhe emocionaliteti, mund të ndihet më i gatshëm për të dëgjuar mbi se çfarë duan të thonë të tjerët, ose për të pyetur se çfarë po shkon, si po shkon. Ka më shumë akrep që ka më shumë njerëz që do marrin më shumë mesazhe nga shoqëria ose miqtë ose të afërmit që janë të shenjës së akrepit, të cilët do intereson më shumë për njerëzit e tjerë dhe do ishte mirë ta bënin këtë gjë sepse mund të japin vetes një mundësi për të zhvilluar, për të thelluar një marrëdhënie të caktuar me një person që e meriton vëmendjen e akrepit. Sa i përket shenjës së shigjetari, në radhë të parë, nëse shigjetari është duke, nëse ata që janë duke bërë kurse ose po merren me një pjesë me edukimin ose duke përgatitur një projekt që mund të jetë jo vetëm për pjesën akademike të jetës, por për karrierën përgjithësi, është ditë shumë e mirë për të pyetur njerëzit cilët i ka kolegë ose e prorët ose profesorën, mësuesen, sepse mund të ketë nevojë për pak më shumë drejtim, për pak më shumë orientim. Edhe pse ato janë shumë të aftë dhe janë zakonisht njerëz që lidhen shumë përgatitur. Okej, kjo është e përgjithshme për shenjën e shigjetar. Përsa i përket shenjës së britcapit, britcapi ka këtë ditën shumë të ngarkuar me punë. Me punë. Ashtu si çdo të jetë në fakt. Ashtu si çdo të jetë. Në fakt është zgjedhja e britcapit, nëse dje foli për një britcap që do të jetë pak më të shkojë, të zhytet më shumë në pyetje, me këmbë të zbathur, edhe të jetë më pranë natyrës, sigurisht edhe për ditën e sotme mund të jetë një pjesë e britcapëve që mund dihen kështu, por dhe një pjesë tjetër është më shumë e fokusuar tek realizimi i detyrave të punës. Nëse nuk realizojnë ato detyra që i kanë vënë vetes, sot britcapët do e shprehin me komunikim pak më agresiv, kështu që kujdes me ato fjalë që thoni sepse njerëzit po ju dëgjojnë. Për sa i përket shenjës së ujorit, ujori mund të jetë në një moment me një nevojë për të pushuar, shumë e rëndësishme që sot të ketë më shumë pushim, shumë e rëndësishme që
të komunikoj me partnerin, tjetë me hapur, nëse kanë dirë se ka disa mendime të cilat ndoshta partnerit ose partnerit nuk do i pëlqejnë, do ishte bëndë mirë që të tregoj një farë besimet dhe të hapur në komunikimet me personin tjetër, sepse do të ndjeti shumë i pritur. Më i pritur se që me ndau, kështu që jepini mundësi vetes. Mundësin vetes edhe marrëdhënies. Përsa përket qenjës së peshqve, peshqit tek pjesa e shëndetit, në përgjithësi këto kohë mund të ketë diçka të bëjë me dhëmbët, që do të tregojmë me shumë kujdes, disa mund të ketë shkuar te dentisti, disa mund të duhet që të bëjë një kontroll, sugjerohet. Nga pjesa emocionale, mund të takojmë me njerëz të cilët kishin shumë kohë pa i takuar dhe me njerëz me të cilët mund të kishin pasur në një moment caktuar mos marrëveshje ose kish kuptime dhe është një ditë e mirë për të kthjelluar në një marrëdhënie caktuar me dikë, me cilin marrëdhënia ka qenë pak e lëkundshme. Kështu që I përfunduam edhe parashikimin e yjeve për ditën e sotme, për këtë ditë e enjte. Ishte shumë kënaqësi. Ndërkohë unë dua të kujtoj edhe një herë të gjithë ata të cilët na ndjekin. Në fakt e pash ditën e djeshme nga rrjetet sociale, nga Instagrami dhe nga Facebooku, kishte shumë njerëz të cilët pyesnin edhe turonin në fakt. Të gjithë ju mund na shkruani në faqen tonë në Facebook, por edhe në Instagram, emisioni 7-5, por edhe në adresat e Esmeraldës mund të merrni informacion më të detajuar në Facebook, në faqen horoskop edhe në Instagram harta astrologjike. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu mëngjes me mua. Të uroj një ditë sa më të mbarë në vijim. Gjithashtu shumë faleminderit.